jemi të akorduar për tekstin, për marveshin, për të pagjetrit, për zhdukurit me dhunë. Jemi të akorduar. Dy faqe është teksti, mungojnë veç në nënshkrimet. I imi jo, unë isha i gatshëm ta vendos. Serbia refuzoi. U dakorduam për tekstin. Mërim me mend, në Bruxelles nuk përmendet që ka marrëveshje të dakorduar. E kemi dakordu tekstin, e kemi negociu edhe janë pajtu palë për tekstin. Kur vjen puna për nënshkrim, unë jam i gatshëm, Serbia nuk është. Dhe asnjë dënim, asnjë gjykim, asnjë kritik ndaj Beogradit. Por, edhe njerë për them, ne jemi të përcaktuar për rrugën tonë evropiane edhe evroatlantike, kur nuk hidhrohme, kur nuk mbojmë inat, veç të krymë punë. Po për me krymë punë, duhet seriosisht me marrë temën.